Partia Socialiste ka nisur fushatën për antarësimet e reja në organizatën rinore të saj Fresh, një dit pas kongresit i cili u shoqërua me debate. Ka qenë vetë kryeministri Edi Rama, ai i cili ka prezantuar këtë nismë. Fresh Voice është një kapërcim, është një trend i ri që jam i sigurt që do të jetë një eksperiencë shumë e rëndësishme, është për çdo vajzë dhe djalë të gjithë kësaj gjenerate që ka nevojë të komunikojë shqetësimet e veta, ka nevojë të komunikojë historinë e vetë, ka nevojë të komunikojë për të bashkuar me të tjerë dhe për të ndryshuar rrugën e historisë vetë. Në fjalimet e tyre, kryeministri Rama dhe deputeti Majko nuk lanë pa komentuar dhe deklaratat e bëra një ditë më parë në kongresin e PS-s, duke ironizuar fjalimet e deputetit Blushi. Duhet mësoni dhe nga të meta tona. Të vendosni do të bëheni pjesë apo jo e dialogut ton të djeshëm hamletian, to be or not to be. Ajo që deja them është se gjithse cili hynë në këtë konkurs me një siguri, që kjo juri është e pa korruptushme. Kjo juri nuk korruptohet as nga tarafet, as nga kushërinës, është një eksperiencë fantastike dhe e kam nga eksperienca, se nuk kam korruptuar dot asnjëherë. Nëse më lejohet, do kisha shumë dëshirë që në audicionin e parë të bëja edhe unë një provë, nëse jam apo s'jam i aftë mes liderëve të rinj. Këtë djali për mua nuk kalon. Elisa Spiropali tha se skuadra e Fresh Voice do të jetë e pranishme në 61 bashkitë e vendit me dyert të hapura për të gjithë të rinj që nuk duan thjesht antarësimin, por edhe të testojnë veten në të. Sa ka ish deputeti Pandeli Majko, ju drejtua me një këshill të rinjve, të cilët aspirojnë të antarësohen në Fresh. Nuk vim për të futur në konkurrencë robotët apo ata që mësojnë për mbanë zhvirsha. I kemi të merë dhe i dalojmë shumë shpejtë.